Zotë të ndëruar këtu jemi në tunel të Mitrovicës, të familja Uka, të femi Uka. Imi armja për unë dhima të një vloj unë nga Gjermonia, nga Mitrovica që jetonë në Gjermoni, pro Arsim Beqiri, që i familje si kanë dimu këtë mujqaj të Ramazanit, Allahu e shpërblev këtë vlojnë tonë Arsim Beqiri. Dhima për ju, pasaj pisë dhe ime. Isha kona ti Në një jeta saj peme Mbi dorën tale Me vnu Përshëndetje vëzër të ndëruar Këtu jemi në tunel të Mitrovicës Të familja Uka Të Sënën Uka Burre Femi Uka Kemi ardhë mja prukë të paku të shimore Ku një vlonë nga Mitrovica Cili jetë në Gjermoni Pro Arsim Beqiri E ka gëzut për këtë iftar Këtë bujshajt bekuar të Ramazonit Këtë modrën tonë, këtë familje, kjo familje ka nevoj për dim dhe ma tepër me qenë se kemi prua vendim ka një modrë e jonë nga Suedia, Drita Morseli, ma herët kjo modrë jonë ka një vajzë e murë, u shërimi kësoj vajzës bëha tja zhvanit e lusë Allahën që ti dërgën shërim ta dhe juve ju lusë që ti ndimoni për shërimin e vajzës Për shëndaj, kemë dime nga Allah jonë nga Mitrovica që jetën e Gjermoni Arsim Beqiri nëse kërë Lëzër të ndërruar për hirtë Zotit, këtë mujësha e trametit, këtë mujësha e tramazonit, për hirtë Allah, që të këzënë këtë nonën tonë, këtë modrën tonë, me shërimin e vojzës. Allah, e shpërdej u bonë tonë Arsim Beqirin për të ndima këtë mujësha e trametit, o Allah, pandere që këzënë këtë familje. Zonja dhe jo, mos të ndalë, lëzër të ndërruar, si gjithë. Selam aleikum, të ndërruar, Dhe vashtu, për një vëzër të ndëruar, ndimoni soj nëmës tonë, soj motës tonë, për hirtë Allahot, këtë mujtë shajtë rametit, këtë mujtë shajtë Ramazonit, ne publik i bojme për të ndimuar edhe kësaj motës tonë për shkoqët që ka uvojzën si mua. Dimoni vëzër të ndëruar, se ne më një. Isha kona ti në një jeta saj peme Mbi dorën tale me vnu në dorën teme Me të besu e me të përkra O i dashur Mustafa Nuk më vjen as në ndër, as edhe në vegime Por të du me zemër, ma shumë se vetën time Sa kam dëshir me të pa O i dashur Mustafa